Unë pa majtë zion. Më ka vdek papa. Mu më ka vdek baba. Unë doja qifisin moj, unë doja qifisin moj. Mu më ka vdek baba. Për zotin. Mbase ka shku ke shoku vet, aty punon shoku vet, ke i veni aty. E di. Aty punon ai shoku vet. Po, ka shku me e marrë karin goj shokut. Qifsha fisin. Të qifsha fisin. Të qifsha fisin. Do e marri zoti për zotin. Unë rri gjithë ditën në shpi, moj. Gjithë ditën në shpi e rri vajto. 3. E paska vo vizën e. E paska vo vizën kare. Prit e prit. Ju të qifsha fisën. O Bela, shpirt. Faleminderit. Falni për fjalorin, po jam e tërbume. Unë rri qaj këtu. Mama mia, mama mia. Për kë jam tu qajt una? Për kë jam tu qajt, moj? Për kë jam tu qajt? Për kë jam tu qajt? Hiq me kam 4-5 dit jam lonë me dashur këtu në Dubai. Unë qaj këtu. A i bo qefa ne. Unë qaj, rri. E du mutin, e du, ai s'e rroh hiq, hiq. Kam gjithë ditën myll tu prit se vjen ai. Ai tu, tu dalë nëpër Dubai moll, tu, tu dalë tu u knaq. O, zot më falni, se më duhen dhe leke edhe jam e tërbume, nuk di ça të bëj përpara. Kërkoj lek apo t'ja qi robt. 5 lule, 5 lule, 4 lule, 3, 3, 3, 3, 2, 2, 2, 2, nuk di ça të bëj përpara. 2 lule. Do ja qi robt. Unë rri shpi tu prit atë. Ky më del mu si kurvat. Ha të qifsha fisin, a. Unë tha se po vinte ky. Do i ke shpi do la, do vi. Pa, pa. Prit, prit. Motër shire. S'ka motër se doja kisha qi motrën një herë për respekt. E kena herë trash, hajde. Pler mashkull. Qifsha fisin. Bonte mu si, si, si inteligjent i madh 25 vjeç. Gjoja si i rritur, i pjekur. Her 5, o Bela, o zemra ime. Bonte si i pjekur, si i mençur. Thash, 25 i ri, po është i, i zju dreqe, punëtor. Hajde, hajde. O Bela, faleminderit o zemra. S'kam bo i ditë plazh, s'kam bo. Jam e bërë si jam. O Nik. A të qifsha robt, a të qifsha fisin, a. Të vraft i madhi zot të vraft. Isha tu e prit. Isha tu e prit, moj, për zotin. S'rri dot pa mu, thash. Ai s'rri dot pa mu, qia robt. Unë jam e smur. Ai po shijo jetën. Ai u kënaq. Si nuk shkova në diskot, po pse s'ma the përpara miski, që të thash më më lajmëro. Rri aty 24 orë kur del nga puna. Kisha ik në diskotek me gru, kisha ik se është i dyqoni hap 24 orë me këpuc. Do bleja takat shpejt e shpejt ikja në disko. Më lajmëro mu kjo tani në orë një të natës. Debilja, po i thash më më lajmëro. O Bela, faleminderit, faleminderit e grupi. Thash më lajmëro. Do kisha ik pash sorklingun në diskotek. Po e prisja, tha se po vinte. Mostra. Po gjysëm ore do ikja, unë 12. Ikja, unë blija këpucët, ikja. U visha shpejt e shpejt, u për 20 minuta u vishja. Ku të shkoj tani një të natës? Ku të shkoj? Herë dysh e grupi Gjuni. Gjuni s'është herë dysh. Bela, heci me herë dysh. E vrafti madhi zot e vraft. E zont haku im ishalla. Si që ka zote të parën që ka ngerë rrugëve, sa me i rrugë, me i rrugë. Hajt, si bësqim, si barbon, të u vjellë gratë e botës. Herë pesë grupi dorez. E zont haku im ishalla, ky punon bësqimi. O bela, o zemër. Do e gjej edhe ky, do e gjej. Do e gjej. Bela faleminderit herë 5 herë 5 herë 5 herë 5 herë 5 herë 5 herë 5. Hajde herë 5 grupi herë 5 herë 5 herë 5. O vdekt ishalla, o vdekt. Herë 5 grupi. Aman o grupi se do mbledh edhe lek. Edhe do mbledh lek edhe do qaj. O Bela e ka herë 5, ato ngsha zemrën. Nuk di që të bëj të mbledh lek apo të qaj për atë. O Bela. Këtë zgjedh lekun apo karin, nuk di. Lule, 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 gjash lule, gjash lule, gjash lule, gjash lule, gjash lule. Gjash lule, gjash lule, gjash lule, gjash lule, gjash lule. Gjash lule zemra ime, shpirti im, gjash lule, gjash lule, gjash lule, gjuni gjash lule, gjush, gjash lule. Pes, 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 pes lule, pes lule, e hongërt mortja, ishalla. Nuk rri dot pa mallku. Katër lule, katër lule, katër lule, shpejt, shpejt, katër lule sa të fortë, edhe një, bravo zemra ime, edhe një, edhe një, edhe një. Nuk di që atë lyp, atë mallkoj atë. Shumë e taru. Nuk di që të bëj përpara. Herë dysh. Herë dysh. S'ki që ka fajin. Herë dysh, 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 heci më grupi se janë shumë të forta. O, bo, bo. Herë dysh. Herë dysh, o zoti madh, zoti madh. Po sa të fortë që e kanë këta me. Bela, jeta ime, faleminderit, herë pes, herë pes, herë pes, herë pes. Herë pes. Herë pes, o zot, se do vdesi. Po më vjen me shkull flokët. Herë pes, herë pes, herë pes, herë pes, më ha trupi kur jam nervoze. Herë pes. Herë pes, herë pes, e gjujtën, e gjujtën, e gjujtën, e gjujtën, herë pes. Gjuni se e gjujtën, herë pes. O po po, herë dysh. Herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh. Herë dysh, gjuni, gjuni, gjuni se e gjujtën, gjuni. Gjuni se e gjujtën. Po, po, i gjujtën o njerëz, bravo, amore, o, zemra ime. O, të lumë suma. Po, sa të fortë që janë dhe këto, kush janë këto me? Kush janë këto me zot? Faleminderit o jeta ime. Bela, herë pes, herë pes, herë pes, herë pes, herë pes. Jena barazim. Herë pes, o, po, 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 sa i gjukan. Herë pes, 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 herë pes. Ha me 1000 veta gjuni dhe ju me zemër, vetëm një e keni lënë dorë. Forca. Klevis Çelaj. Me mamën e vetë, sa qesha. O të vraf zoti e Melis. Her pes. Her pes. O sa qesha. Her pes, her pes është Doreza. Ah, iku Doreza. Po, po. Jena kokë më kokë grupi. Ti hani mutin Belës, jo ti hani mutin. Se jeni bësqima. O, o Melis, shifi komentat, shifi, shifi se erdhën kurvat. Hajde, blok, hec, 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 hec. O Bela, o të keqen në ty, o zot. Ua, mi ku troni mu, mos më ze gjumi sonde. Do blej drogën kjo. Qa thumi, edhe droga që jem bone me i ba xhel prostitutë. Unë s'pjas duhanët shifsha fisin. O Bela. Të rujt zoti o Bela, më thanë që jam drogaxhie, imagjino. E vetmja droge ime është kjo, Hajdari. Këta e du për fat keq. Hoj Bel. Oh, zot ka dala i byth qimi ku ka shku unë do e vras, unë do ja qi robt. Ku ka shku ai me? Ku ka shku ai me? Ai paska qe bir kurve. Për zotin. E, gjuni, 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 gjuni. Gjuni zemër jo me lule, jo me lule. Shqipik! Oh, bo, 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 oj bela ime, o zemër, wow, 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 wow. Qun, do me edhe vra. Do me vra. Do me vra. Të lutem. Do me vra pisin. Ku ka shku ai pa mu? Ku ka shku ai pa mu? Ku ka shku ai pa mu, moj, ku ka shku ai pa mu? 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 Ku ka shku ai kurvari mutit pa mu? Dubai Mall? O zot, isha s'ka taku dhe ish dashnorin tim, se edhe ai, ai tjetri aty ishin, ishin mbledhë sot të gjithë aty. Sa herë i kam thonë ka du me shku ke, ke Burj Khalifa, kam 3 muj pa shku. Unë do ja qi robt atit, ma e men. Nesër. Ka për ta pa ai, 7 lule, 7 lule, 7 lule, 7 lule, 7 lule, 7 lule, gjuni 7 lule, grupi së shumë i fort. 7 lule, 6 lule, 5 lule, 4, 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 3, 3, 3, 3, 3, së shumë i fort, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, së shumë i fort kjo çiftje, shumë i fort, 2 lule, bravo. O, zot do vdes. O, zot do vdes, për ata. Ai paska qe maskara. Her trasho, grupi her trasho, njerëz, më falni se duhet kërkoj edhe lekë, njerëz, duhet edhe çaj. Për ishin tim, po duhet edhe të kërkoj lekë. Her trash. Jam me situatë shumë të keqe.